Ajo është një grua e fortë, me një karakter të guximshëm, me një shpirt luftarak ka mundur të sfidojë fatin e saj. Ka vullnetin e një gruaje që shkon përtej çdo pengese dhe vështirësie. Nuk ka gjë që e ndal për të realizuar qëllimet e saj. Në fakt, unë do të thoya që pavarësisht se është pjesa e skufizuar në mes, unë e kam pasur dhe vazhdoj ta kem atë parim që njeriu në jetë gjithmonë të përpiqet dhe të mos dorëzohet pavarësisht se çfarë mund të ndeshë. Historia e Bardhylka Kospirit fillon shumë vite përpara, pikërisht në momentin kur jeta e saj mori një tjetër dimension, për shkak të një sëmundje të papritur, e cila e la në karrige me rrota dhe e largoi përfundimisht nga profesioni i saj si inxheniere ndërtimi. Largimi nga profesioni erdhi edhe për shkak të barrierave të shumta që vetë ndërtimet dhe arkitektura e qytetit ngriti përballë saj. Pamundësia për të lëvizur në rrugët e Tiranës bëri që ajo të tërhiqej nga puna dhe nga jeta e saj aktive. Por për Bardhylkën profesioni i inxhinieres, edhe pse tashmë i lën mënjan, i kthehet shpesh në ndërgjegje dhe përgjegjësinë e saj, duke i kërkuar ta përdor në rrëzimin e çdo barriere ndërtimore që për fat të keq, shoqëria dhe specialistët vazhdonin të ngrinin në të përditshmen e personave me aftësi të kufizuara fizike. Atëre, unë në formimin tim jam inxhiniere, le të themi kam qenë se tashmë nuk vazhdoj ta ushtroj profesionin, një profesion që më ka pëlqyer, që e kam zgjedhur me dëshirë dhe më ka pëlqyer, por që nuk pata fatin ta vazhdoja deri në fund, sepse për shkak të sëmundjes time, e cila më detyroi, më kufizoi në lëvizje, më detyroi të shkëputesha nga ky profesion. Ajo që është veçantë është tamam pjesa që si inxhiniere ndërtimi, unë ndesha me barrierat e para, pikërisht barrierat që shfaqnin ndërtimet dhe janë barrierat e një mjedisi të ngarkuar, jo vetëm në Shqipëri, kuptohet, të cilat të pengojnë personat me të kufizuar, janë pengesat e para që pengojnë personat me të kufizuar për të marrë pjesë në jetën shoqërore. Në periudhën time të studimeve, teorikisht ne kishim mësuar, kuptohet, për përshtatjet mjedisore, por unë nuk dija të vlerësoj në atë kohë praktikisht se çfarë do thoshte të mos kishte përshtatje mjedisore. Dhe në momentet kur unë fillova të kem shfaqjet e para të sëmundjes, ishin pikërisht të barriera mjedisore që më penguan mua të vazhdoj jetën normale, më detyruan të kthehesha në një shtëpiake për momentin, sepse nuk arrija të shkoja në punë, nuk arrija të ngjitesha në përshkallë, në ndërtesa të ndryshme, dhe kuptohet që projektimi dhe ndërtimi domethënë ka pjesën e vetës zbatimit që duhet ndjekur, kështu që nuk arrija do t'i bëja më këto gjëra. Me shumë keqardhje dhe unë u detyrova të vazhdoja pjesërisht punën vetëm në projekt, por u shkëputa nga profesioni im. Një jetë tjetër kishte filluar për Bardhylkën. Një jetë që e detyroi atë të heqë dorë nga shumë aktivitete e veprimtari, nga jeta sociale e nga puna e përditshme. Këto ndryshime e vështirësojnë akoma më shumë gjendjen psikologjike dhe shpirtërore të saj. Për një kohë të shkurtër asaj u desh të mendonte ndryshe, të vepronte ndryshe. Bota e saj kishte marrë një tjetër kuptim. Tani gjithçka ishte krejt ndryshe. Megjithatë, kuptohet nuk është e lehtë, domethënë njeriu në jetë mund të ndeshë shumë gjëra dhe nuk është e lehtë që të fillosh të pranosh që do të bësh në vazhdim një jetë ndryshe nga ajo që ke bërë më parë, një jetë shumë aktive, në lëvizje, shërbime lartë e poshtë për Shqipëri. Kam qenë përdoruese e biçikletës dhe e kisha me shumë dashuri atë mjet, e përdorja shumë dhe shumë praktik. Dhe kur fillova që të ndjeja vështirësitë e para, kuptova që duhet hiqja dorë nga shumë gjëra, jo vetëm kaq, por duhet filloja të mendoja ndryshe, të ndërtoja ekuilibra të reja, nëse doja të vazhdoja. Përballja me këtë jetë të re e vuri i Bardhylkën në udhkryqje të pafundme. As ajo vetë nuk po orientohej dot se ku do ta poziciononte veten, çfarë drejtimi do të merrte jeta, tashmë që asgjë nuk ishte si më parë.
Edhe kjo kishte atë faturën e vet, le të themi, sepse këto nuk ndodhin menjëherë. Edhe unë gjendej pa përgatitur me një situatë të tillë, si shumë të tjerë persona që pësojnë një ngjarje të veçantë në jetën e tyre, jo të lindur me aftësi të kufizuar. Por mbasi ka qenë dhe pjesa e jo formimit të plotë, domethënë njerëzit duhet të rriten edhe në këtë përpiqemi sot që të ndërgjegjësojmë shoqërinë që kujdo mund të ndodhë një aftësi kufizuar, por asnjëherë nuk është një alarm, domethënë. Duhet njeriu të mësohet, të ditë të përballojë, të ndërtojë domethënë të grupoj forcat dhe të ndërtoj marrëdhënie të tilla që ta përballoj vetë aftësinë e kufizuar, por ajo që shumë e rëndësishme duhet të shoqëria e përgatitur që të mos krijojë barriera për personat me aftësi të kufizuar. Unë vërtet ndesha me barriera ndërtimore që më pengohet lëvizjen, po ishin shumë të vështira barierat le të themi të qëndrimeve, paragjykimet që ndeshej. Duke filluar edhe nga vetja, sepse s'isha përgatitur dhe nuk dija në çfarë pozicion do ta vendosja veten time dhe si duhet sillesha me veten time dhe si duhet ta ndërtoja jetën time. Përveç kësaj janë të gjitha ata që të rrethojnë, që fillimisht kuptohet të shohin me ndjenjën e keqardhjes, me ndjenjën e për të ndihmuar në formë të tillë për të bërë diçka të mirë, por pa arritur dot të jepin zgjidhje përfundimtare. Dhe kjo është e pranishme, kjo si situatë që pranishme dhe sot, është shumë lehtë të bëjnë bamirësi, të gjitha ata që kanë mundësi të bëjnë, sesa të japin t'i futen rrugës e të ndjekin rrugën për të bërë ndryshime të tilla që të lehtësojnë një jetë të pavarur për personat me aftësi të kufizuar. Familja ka qenë pjesa më e rëndësishme në momentet më të vështira. Bashkëshorti dhe fëmijët i kanë dhënë mbështetje shpirtërore, e kanë motivuar dhe e kanë ndihmuar Bardhylkën të vazhdojë jetën ashtu si më parë, plot aktivitete, angazhime sociale dhe për të dhënë kontributin e saj në zhvillimin e shoqërisë e pikërisht në fushën e personave me aftësi të kufizuara. Kuptohet që unë isha dhe familjare dhe nuk ishte lehtë edhe për gjithë familjen që të pranonte dhe të dinte të ndërtonte marrëdhënie që do të lehtësonin vazhdimsinë e aktivitetit normal. Por unë kam një familje të mrekullueshme, me bashkëshorti që ka një pozicion gjithmonë e më pranë me si shok, si koleg, si këshilltar, fëmijët që e mirë kuptuan, pse ishit vegjël, e kuptuan situatën dhe u bën edhe më të përgjegjshëm në jetën e tyre, që ishin nxënës shumë të mirë, studentë shumë të mirë, tashmë punojnë dhe janë prapë kontribues shumë të mirë. Mbasi ishte kjo pjesa e aftësisë kufizuar që ndikoi, them unë, mbasi ishte prania më e gjatë pranë tyre, por do thosha që të ndisha në parat anë pozitive le të themi në thonjzat të aftësisë kufizuar në këtë rast. Megjithatë, ajo që është e rëndësishme është gjithë të kuptojnë, të pranojnë aftësinë e kufizuar si pjesë të diversitetit. Edhe vetë personat me aftësi kufizuar të kuptojnë jo si privilegj, që të qenë me aftësi kufizuar nuk të jep asnjë privilegj, që të dish të kërkosh me zë të fortë në shteti çfarë duhet, por të dish mënyrën si të ndërtosh marrëdhënie për të arritur atë që duhet. Kjo është shumë e rëndësishme. Boshllëkun që i lë largimi përfundimtar nga profesioni i inxhinieres, Bardhylka e mbush me përfshirjen e saj në shoqatën për mbrojtjen e të drejtave të personave me aftësi të kufizuara. Aktivizimi në këtë shoqat e plotsoi jetën e saj. Njohja me shumë njerëz të moshave të ndryshme, të cilët kishin të njëjtin fat si ajo, por ata kishin gjetur motivin dhe shpresën për të ecur në jetë. Nuk ishin ndalur para asnjë barriere. Tek këta njerëz, Bardhylka rizgjoi forcat për të luftuar fatin dhe çdo pengesë që do të dilte në rrugën e saj. U detyrova të shkëputesha si stash nga projekti, por pikërisht në këtë moment, mbasi isha dhe me fat, unë ndesha në një organizatë që është fondacioni ku unë jam sot, Fondacioni Shqiptar për Detat e Personave me Aftësi të Kufizuar, i cili më ofroi të isha bashkëpunëtore në këtë organizatë, ku mes shumë personave të tjerë me aftësi të kufizuar, unë komunikoja dhe çfarë paraqisja vetveten, por mësoja edhe shumë prej tyre, sepse kishte të ndryshëm që persona që kishin vuajtur prej vitesh dhe kishin gjetur forca dhe mënyrën për të jetuar më tej, kishin të tjerë që kishin nevojë për mbështetje sepse nuk dinin, ishin të çorientuar, nuk dinin se çfarë duhet bërë më tej në këtë rrugë. Kështu që unë ndjeva shumë mirë, sepse u pozicionova dhe edhe mund të mësoja vetë, por njëkohësisht mund të jepja edhe eksperiencën time dhe të bashkëpunoja që këta persona të ndiheshin të barabartë. Por personat që ne takojmë çdo ditë këtu janë gra, janë të rinj, të kufizuar, janë të gjitha moshave që vinë për probleme nga më të ndryshmet dhe në të fillimet e punës time më bënte shumë përshtypje që kishte shumë persona
të cilët vetë kishin arritur, mbajmë një grua një modele themi që më shërbeun atë kohë, e cila edhe pse kishte aftësi kufizuar të rënd në lëvizje, kishte gjetur mënyrën dhe mjetet për të qenë e pavarur në jetën e saj, sepse ishte e vetme dhe nuk mund të bënte ndryshe, nuk kishte mbështetje. Dhe ajo më jepte gjithmonë forcë, kur e kujtoj më jepte forcë që kur ajo e bën pse mos ta bëj edhe unë. Dhe kjo fjali më ka ndjekur gjatë gjithë punës time, sepse e përcjellet tek të rinj duke thënë, kur dikush e bën, përpiqeni patjetër që ta bëni edhe ju, sepse nuk është fare e pamundur. Do gjesh mënyra dhe mjetet. Aty nuk ka krahasime për personat me apo pa aftësi të kufizuara. Të gjithë janë njësoj dhe bashkëpunojnë për një qëllim të përbashkët për përmirësimin dhe ruajtjen e të drejtave të personave me aftësi të kufizuara. Ka një vite punë në fondacion, këtu në Fondacionin Shqiptar për Drejtat e Aftësisë Kufizuar, më ka krijuar mundësinë që të jem në kontakt me shumë njerëz me dhe pa aftësi të kufizuar. S'para një herë këtu jemi një staf ku punojmë së bashku persona me dhe pa aftësi të kufizuar, dhe që ku mes nesh nuk ka më dallim dhe harrojmë, domethënë harrohet se kush është kufiri. Trajtohemi njësoj, më trajtojmë njësoj dhe angazhimi është i përbashkët i tillë që synon realizimin e objektivave të punës tonë, por pa nxjerr pengesa ose më mirë duhet të them që duke krijuar lehtësira në lidhje me aftësinë time të kufizuar. Kolegët e saj të punës kanë vite që punojnë me Bardhylkën. Në mendjen dhe shpirtin e tyre, ajo është një grua kurajoze, me vullnet, e respektuar dhe cilësohet si një ndër aktivistet më të përkushtuara në fushën e mbrojtjes së të drejtave për personat me aftësi të kufizuara, duke krijuar kështu një imazh të ri dhe të papërsëritshëm në këtë fushë. Jemi kolege pune me Bardhylkën prej vitit 2000. Mund të them që është një nga aktivistet më të spikatura në fushën e të drejtave për personat me aftësi të kufizuara në Shqipëri. Është një grua kurajoze, një grua që të imponon respekt, që me qetësinë e saj jep argumenta për çdo problematik në fushën e aftësisë së kufizuar. Mund të them që ka krijuar një imazh të ri për gjithë problematikën e aftësisë kufizuar në Shqipëri. Jo thjesht nga pikpamja e të qenurit me aftësi të kufizuara, por nga pikpamja e të qenurit vërtet një njeri me vlera, një njeri që me apo pa aftësi të kufizuara dallohet për profesionalizëm, dallohet për marrëdhënie shumë të mira shoqërore, dallohet për një komunikim shumë korrekt, dallohet për krijimin e marrëdhënieve të qëndrueshme të partneritetit me të gjitha nivelet, duke filluar që nga individët me aftësi të kufizuara, me familjarët e tyre, me përfaqësues të organizatave, me përfaqësues të institucioneve në nivel lokal apo në nivel qendror. Bardhylka tani ka gjetur rrugën e saj. Atë nuk e tremb më asgjë. Fal vullnetit, guximit, intelektit, përkushtimit e dëshirës së madhe për të mbështetur njerëzit në nevojë. Në vitin 2000, shoqata i beson asaj rolin e avokatis lobuse për mbrojtjen e të drejtave për personat me aftësi të kufizuara, që prej vitit 2000 e deri në këto momente që ne bisedoni me Bardhylkën, jeta për të nuk është më një rutinë. Fondacioni ka vite që jam e përfshirë në shoqatat me koordinatorë drejtuese e programit të avokati lobimit, i cili synon në nxitjen e zbatimit legjislacionit për të drejtat e aftësisë kufizuar, por njëkohësisht edhe në përmirësimin e tij. Aktualisht në Shqipëri ka legjislacioni ka ardhur duke u përmirësuar, por ajo që vuhet gjithmonë është pjesa e zbatimit. Zbatimi nuk është ende në nivelet që ne duam dhe që duhet të jetë. Kjo që na bën që të punojmë shumë për të ndërgjegjësuar, jo thjesht për të kërkuar pse nuk zbatohet, por për të ndërgjegjësuar pse duhet zbatuar dhe si duhet zbatuar ky legjislacion, duke bashkëpunuar në momente të caktuara me institucionet përkatëse, por njëkohësisht kthehemi edhe në oponencë në momentet e tjera, duke kërkuar llogari, duke monitoruar se si zbatohet ose se si
punojnë institucionet përkatëse për të zbatuar ky legjislacion. Tash misioni i organizatës është pikërisht ai që të promovojë dhe të mbrojë të drejtat e personave me aftësi të kufizuar, kjo është në qendër. Dhe tashmë në këtë rrugë ne kemi ecur goxha sepse edhe dokumentat, më të fundit dokumenti që është Konventa për drejtat e personave me aftësi të kufizuar është një mjet shumë i fuqishëm në duart tona, një dokument që shteti shqiptar e ka ratifikuar dhe që është pikërisht në përputhje të plotë me misionin tonë sepse është një mjet, një armë në dorën tonë për të kërkuar të drejtat që të drejtat e personave me aftësi të kufizuar të plotësohen, të përmbushen dhe të respektohen. Dhe ky dokument do të theksohet shumë sepse është dokumenti i parë që të drejtat e personave me aftësi të kufizuar i vlerëson në këndvështrimet e drejtave të njerëzit dhe në këto kushte tashmë personat me aftësi të kufizuar janë të barabartë me të gjithë pjesëtarët e shoqërisë për të përfituar nga të drejtat e tyre, për të plotësuar drejtat e tyre njëkohësisht edhe për të mbrojtur në të drejtat e tyre. Shoqata ka hartuar dhe është duke zbatuar disa programe që ju vinë në ndihmë të gjithë personave me aftësi të kufizuara. Disa prej këtyre programeve janë të shtrira edhe në rrethet jashtë Tiranës. Bardhylka na thotë se këto programe kanë në fokus hapjen e mundësive të reja dhe përfshirja në jetën sociale të njerëzve në nevojë. Si organizat ka disa programe, nuk është i vetmi program ky. Ne kemi një program që në fondacion që program që është mbrojtje ligjore për personat me aftësi të kufizuar. Ky madje ka shtrirë në disa rrethe ku personat me aftësi të kufizuar të cilën shkelin të drejtat vjen në kontakt me juristët tanë dhe mbështeten deri në kërkimin e plotësimit të drejtës së tyre deri në nivel edhe në përfaqësim në gjykatë. Gjithashtu ne kemi program tjetër që shumë i rëndësishëm është ky tash ndërgjegjësimit dhe jemi qendra e vetme burimore e informacionit për personat me aftësi të kufizuar dhe do të theksoj për të gjitha kategoritë të aftësisë të kufizuar, për të gjitha tipet të aftësisë të kufizuar. Gjithashtu menaxhojmë një repart që prodhon karrige me rrota, këto modele i vetmi i tillë në Shqipëri ku persona me aftësi të kufizuar janë të punësuar për të prodhuar karrige me rrota për personat që kanë nevojë. Ndërkohë që ne në fokus të punës tonë, domethënë kemi vazhdimisht ndërgjegjësimin e shoqërisë dhe vetëm për të institucioneve përgjegjëse të fushës sipas programeve. Aktualisht kemi një program që ka të bëjë që është një sfidë shumë e madhe me nxitjen e punësimit të personave me aftësi të kufizuar, ku të rinj me aftësi të kufizuar mbështeten, grupohen duke u këshilluar se si duhet të ndërtuar një marrëdhënie drejt punësimi me punëdhënësin dhe duke përfshirë një proces të plotë që nga mënyra dhe forma si duhet kërkuar puna dhe deri në arritjen e punësimit dhe mbajtjen e vendit punës. Përveç kësaj, ne në punën tonë kemi të përfshirë edhe monitorimin, siç thash, të zbatimit të legjislacionit dhe këtë e bëjmë objekt të studimeve të ndryshme që ne organizojmë. Një dokument shumë i rëndësishëm është strategjia kombëtare për drejtat e personave me aftësi të kufizuar dhe kjo strategji ka qenë nismë e organizatës tonë për të nxitur për të hartuar, për nxitur qeverinë për të hartuar, si organizatë së bashku me gjitha organizatat e aftësisë kufizuar, nxitëm qeverinë që të hartojë kjo strategji. Tashmë monitorohet se si zbatohet kjo strategji po nga organizata jonë nëpërmjet disa raporteve studimi që kemi bërë. Bardhylka veprimtarinë e saj e ka shtrirë edhe jashtë shoqatës ku ajo punon, duke marrë iniciativën individuale për të punuar në projekte dhe plane që gjithmonë synojnë përmirësimin e kushteve të personave me aftësi të kufizuara. Profesioni i inxhinieres, edhe pse tani lën mënjan për shkak të kushteve të saj fizike, ai përsëri rikthehet tek Bardhylka dhe ndihmon shumë në hartimin e projekteve dhe zbatimin e tyre. Unë kam qenë përfshirë edhe në disa letime aktivitete edhe jashtë organizatës, shpesh kam bashkëpunuar edhe me organizata si UNDP-ja në programe të ndryshme, me Vodafone një program që veçantë Bota e Ndryshimit, të cilat plotësojnë letime të përditshme time po përfshirë në fushën e avokatisë dhe lobimit. Duke qenë në një background inxhiniere, unë kam pasur dëshirë dhe ëndër që ato pengesa që më shfaqën mua fillimisht që unë ndjeva vetë dhe që janë shumë të pranishme në shoqëri, pengesa tërtimore të mos ekzistonin më dhe kam qenë pjesë e grupeve të punës edhe në fondacion këtu, por dhe jashtë fondacionit, por të ndikuar në një përmirësim ligjor i cili u arrit, pra legjislacioni shqiptar tashmë detyron të gjitha subjektet që ndërtojnë pa bariera.
Dhe kjo është, le të themi, shumë arritje, çfarë të kësaj ne shohim, edhe pse jo shumë të disiplinuar në mjedise, të tërë keni vënë re se trotuaret të Tiranës që janë me ato rampat e pjerta, nuk është se është i shtirë gjithë Tiranën, por prap modelet flasin, sepse duke ndërtuar një model, kuptohet që do të vazhdohet më tej se janë po të strukturat që bëjnë konstruksione apo japin miratojnë lehtë për ndërtimet e reja. Përveç kësaj, siç thash me këto programet që unë përmenda, kam qenë pjesë edhe diskutive edhe me grupe, edhe me forume të specialistëve, siç janë shoqata e ndërtuesve, forume të shoqata arkitektëve, kemi qenë pjesë e stafeve akademike, siç është Universiteti i Tiranës, Dega e Fakultetit Ingjenisë Ndërtimit, për të ndikuar që këto ndryshime të bëjnë pjesë e kurrikulave mësimore, sepse shumë e domosdoshme që profesionistët e rinj tashmë të mos njohin thjesht detyrimin ligjor që i penalizon nëse nuk ndërtojnë, por të marrin në formimin e tyre njohuritë bazë dhe njohuritë e domosdoshme që të ndërtojnë pa bariera. Duke u nisur nga eksperiencat dhe vështirësitë që Bardhylka ka pasur, ajo nuk dorëzohet kurrë para realitetin në Shqipëri. Ajo gjithmonë edhe më shumë e gjen veten pranë njerëzve në nevojë. Me dashuri, vullnet dhe guximin për të përballuar me gjithçka dhe me të gjithë, për të shembur barrierat që vështirësojnë dhe pengojnë jetën e këtyre njerëzve. Atë le të them këtë që edhe unë në këtë moshë jam dhe mbas kaq viteve punë këtu, kam shpesh dëshirë t'i kthehem viteve të parë dhe gjithmonë bëj krahasimin ku isha dhe ku jam, është normale. Dhe e gjej veten time në ato fillimet e para të smundjes, kur kuptohet që gjëja e parë që të lind në mend çfarë duhet bëj me jetën time. Dhe në kushtet e tilla që shoqëria shqiptare ishte akoma në një stad shumë më të ulët nga që sot në të kuptuar dhe në ndërgjegjësimin e saj. Ishte edhe shumë e pranishme ajo pjesë që ata persona me arsye kufizuar që arritën të esin ishin vetëm në sajt të përpjekjeve individuale të tyre ose të familjeve të tyre dhe ka raste të tilla të suksesshme goxha. Por ajo që është pozitive sot është që duhet përcjellë mesazhin pikërisht unë shoh të rinj, ndeshëm, domethënë takoj çdo ditë më shumë të rinj me ato të kufizuar, të cilët kanë ëndrrën e tyre, kanë dëshpërimin e tyre, le të them, dhe kanë nevojë shumë të mbështeten. Dhe kjo do t'i japësh besime dhe është shumë e rëndësishme që t'i krijosh që mundësia atyre të besojnë që do të ketin të ardhme, që do të jetë e afërt apo e largët, këtë e ka në dorë shoqëria, kuptohet, por e ka në dorë dhe vetë secili duke bërë përpjekjet e tija që të bashkojë përpjekjet e tija me atë që ofrohet, të përfitojë nga atë që ofrohet për të arritur aty ku dëshiron. Dhe do të thosha që prapë eksperienca flet që ata që kanë qenë këmbgulës kanë arritur. Edhe unë ftoj të gjithë atë rinj që të ngulin këmbë, domethënë në takimet e ndryshme që bëjmë së bashku me ta, jo shpresë të kotë, por duke i rritur besimin tek forcat e tyre dhe njëkohësisht tek ajo që po përpoqëm dhe sidomos të gjithë bashkë shumë më e mundshme të arrihet në rezultat më të shpejtë. Të gjithë e dim të kaluarën tonë, se si kemi qenë dhe se si jemi, por asnjë nuk mund ta di se çfarë mund t'i rezervojë ardhmja. Ajo mund të jetë plot surpriza të bukura, por asnjëherë nuk përjashtohet rasti, se ne, ashtu si shumë njerëz të tjerë, mund të jemi apo bëhemi pjesë një fatkesie që mund të na kthejë në persona me aftësi të kufizuara fizike. Ndoshta do ishte shumë mirë të mendonim në këtë mënyrë, sepse do ktheheshim në individ më të ndërgjegjshëm dhe më të përgatitur për t'i pranuar këta njerëz si pjesë e jona në mënyrën e akomodimit të arsyeshëm, siç thot Bardhylka. Për shoqërinë shqiptare shumë e domosdoshme që të ndërgjegjësimi kuptohet që duhet të vazhdoj, por shumë e domosdoshme ta pranoj si pjesë të natyrshme, domethënë është pjesë e diversitetit, ashtu siç pranoj gjinia, raca, edhe kjo pjesë është shumë e pranishme. Kujt mund mos i ndodhi në jetë, kush është i garantuar në jetë mund mos i ndodhi një aftësi të kufizuar. Por kundrejt asaj që ka qenë deri tani e pranishme, që ka qenë izolimi, duhet të gjithmonë më shumë të promovohet gjithëpërfshirja, sepse edhe një person që është marrë në punë nëse ndodh diçka, nuk duhet të lërë punën absolutisht, por duhet të vazhdojë të bëjë jetën siç e ka bërë më parë, aq më tepër nuk duhet të mbasë familjen nëse ka apo aktivitetet e tij që deri atij momenti.
për këtë shumë e nevojshme dhe po ngrihet gjithmonë me forcë një koncept i ri që është futur që ka të bëjë me akomodimin e arsyeshëm. Do të thotë që shoqëria, domethënë në ofrimin e edukimit, në punësimin dhe ndanoj dhe të siguroj akomodimin e arsyeshëm. Është një koncept i ri sepse ka të bëjë me atë që pavarësisht se çfarë ndodh dhe si ndodh, personi nuk duhet të privohet nga e drejta për të shkuar në shkollë, për të qenë pjesë e një subjekti punëdhënës, për të punuar, apo për të përfituar nga të gjitha të mirat e tjera, nga shërbimet e ballë, duke filluar nga ato mjekësore apo shërbimet e tjera, vetëm se është me aftësi të kufizuar. Dhe kjo do të thotë që duhet kjo është kushtet të përshtatshëm mjediset, të ofrosh shërbime të përshtatura, shërbime asistence, të ofrosh mjete ndihmëse që janë për lëvizjes, që janë karikët me rrota që ende nuk sigurohen nga shteti shqiptar, edhe mjete të tjera, paterica dhe tjera, mjete për ata që nuk dëgjojnë dhe nuk shohin, që duhet sigurohen përsëri në kuadrin e akomodimit të arsyeshëm, por njëkohësisht duhet të ketë edhe atë që unë e thash më sipër lidhur me asistencë për personat që nuk shohin dhe personat që nuk dëgjojnë. Pra shërbimi asistencës i tillë që të krijojë mundësi lehtësi sa më të mëdha që ata të bëjnë një jetë sa më normale. Shteti nga ana e vet mban përgjegjësinë më të madhe në zhvillimin e projekte dhe hartimin e planeve për të krijuar sa më shumë hapësira sociale dhe fizike për këta persona. Por ajo çka është më e rëndësishmja është që të gjitha instancat shtetërore duhet të bashkohen në zbatimin e ligjeve e të ecin me ritme më të shpejta. Institucionet përgjegjëse tashmë janë të angazhuara në pjesën e arsyes kufizuar. Unë do të thoya që ka nevojë për një ritëm më të shpejtë, koha nuk pret më. Duhet që të fillojë pikërisht aty ku është e nevojshme që të vlerësohen aftësitë e kufizuara në nivel të tillë që të krijohet mundësi dhe të japen rrugët për pjesëmarrje, pra domethënë të orientohen se çfarë duhet bëjnë edhe pse me aftësitë kufizuara, por nga ana tjetër është edhe pjesa që jo vetëm institucionet përgjegjëse, por e gjithë struktura shtetërore duhet ta bëjë pjesë të agjendës dhe programit të shërbimit pjesën e vëmendjes ndaj aftësisë kufizuar. Kjo ishte historia e Bardhylka Kospirit, historia e një gruaje që shkoi përtej çdo barriere dhe pengese. Një histori që vazhdon rrugtimin bashkë me të, në misionin për mbrojtjen e të drejtave të personave me aftësi të kufizuara dhe zgjimin e ndjenjës së përgjegjësisë së çdo inxhinieri, se çdo vije e hedhur në projekt mund të përfshi apo përjashtoj nga shoqëria personat me aftësi ndryshe.